Kandidati opozitës për Bashkinë Tiranë Belind Kolliçi zhvilloi një takim me bizneset në tregun industrial tek medreseja në zonën e 5 Majt në kryeqytet. Gjatë bashkëbisedimit, tregtarët u shprehnë se biznesi po shkon drejt falimentimit, pasi shitjet kanë rënë ndjeshëm. Po ja, siç ka vetë, siç duhet. Si vesh kryet. Pa, s'ka ndonjë ndeshim sot. Ma ke s'ka. Normal që më nëne. Tu kam ngritje më tani, i kam më. Fak. Shumë pak. Po, më jep ti dyqan më. Sa vite ke? 31. 31 vjet. Tiranë. Nga vitin vit më keq. Okej. Ky vit deri ishte masave fare. Ndërkohë Kolliçi u shpreh se plani i tij për uljen e taksave dhe tarifave ka si synim të rrisë fitimet e biznesit, si dhe të nxis punësimin në vend. Për gjitha për biznesin e vogël, ti japim primarje. Planit për uljen e taksave dhe tarifave, ta garantoj që do të bëjmë realitet. Patjetër. 41.000 biznese janë të vogla në Tiranë. Sikur një njeri me punësu më shumë, me pas mundësinë, me pas më shumë të ardhurë, janë 41.000 vetë me punë më shumë. Ecën ekonomia, ka lek, ka gjallëri, ka optimizëm. Kandidati opozitës Belind Kolliçi u shpreh se tregu industrial rrezikon të shembet nga plani Arion Veliaj për të ndërtuar pallate. Dhe për të ndalur atë, a i bëri thirrje qytetarve dhe bizneseve që të votojnë në 14 maj për ndryshimin. Më kryesori ajer, për menimin tim, është ajer me ndalu projektin që kanë se dund me shem tregun me bo palate ajer. Ky është problem. Me vot vlaj ndëshkohe ke kutia votën, kaq. Unë jam i vendosë që me sili ndryshim se kam vendosë vetë me jetun këtë vend.